Përshëndetje njerëz, unë jam Dionite, sot di në të bo si një vlog më të ri, që kam ju kallëzu për kanolin tem, që është Prizreni Gaming TV, këtu përshë normal që kam Shqipën, tash e kam e bo një vlog tjetër që kam ju kallëzu shumë sa në të reja, nëse më shini muem, nëse më shini, Prizreni, nëse shini këtë videon, më shini mu, të dini, nëse nuk e dini kanolin, e shkoni Prizreni, e të madhe pën, larg normal space është tip nuk ushon kompjuter edhe në telefon ban edhe shkruani gën e madhe gaming edhe tani prapë largoni TV dhe nëse dëlni plot tjera unë jam me këtë që të moskën që shto jam të një dirë e zizë është ajo dira jem kam ju kalzu shumë besoj që kam ju kalzu shumë sene të reja. Po du mi e kalëgju se dhe një sen që kam e blej një kabel, kam e instalu Fortnite-in, shumë sene të reja, plët sene të reja. Edhe kështu që është shpresoj që kam një më pëlqyë edhe këtjo, edhe këto, të sene që kam një kalëgju, edhe shpresoj edhe një sene kam e shpresu që muj mu bo, ndoshta muj mu bo si graniti, jo të vjera Ship Gaming, Graniti, Gafi, Shuki, Mitzi, nëse nuk e njëni Game Cost TV, Ship Gaming, Game Cost TV, Kosovo Gaming TV, Gafi, ka Albanian TV, ka plët të re, po, plët tjera, po nuk i kom harru do, dhe shpresoj që kam ju pëlqyë edhe onë në gjithashto, si dikush që po marrin shumë lajka, vjefsa, ata që po marrin shumë vjefsa, për shemb ata që janë të majti për mena, parëzit, që marrin shumë vjefsa, shpresoj që edhe onë e muj me marrë qësë shumë, edhe kam një dëshirë për juve, në mos arroni me bo like, share, comment, edhe subscribe, edhe kush që i bënd qëto, besoj që kam e pas një shpërblim shumë të mirë. Edhe një apjo tha, mos arroni me bo, qëto që jo thash, qëto që pëmbylli këtë, pëmbylli qëto videon, se s'po di shka mi thonë ma shumë, edhe në vlogin tjetër kam ju kallëzu që kam son shumë sa në të reja këtu. Nëjse ju nuk isheni, po unë e pisho, edhe kam ju kallëzu shumë sa në që shka kam këtu normal, edhe kam ju kallëzu, e kom shi Shqipën se kam di shka për mas, nuk e kam kallëzu. Kam ju kallëzu në vlogin tjetër ose do vloga tjera, nëse boni shumë ma shumë like se, pëse që ma shumë, nëse i boni 10 lajka, në qëta, në qëtë vlog, kam ju kallëzu që kam brapa, që kam qëtu, edhe sa në tjera. Edhe një sa kam ju kallëzu, dhe kam një telefon ju shumë të mirë, dhe në kështë jemi, telefon jemi personale që kërë. E kom të gjomin, nga me një qështë të ikon, e mu ka thyë, mu ka bo okej. Nuk është mbrojtë gjam, po është gjam në rëmaj qëre. Muj me prej, muj shi me prej kishtin, për shrema, unë e kom prej njerë. Edhe shpresoj që kam ju pëlqy kjo video edhe mos arron edhe njerë për thanë like, share, comment, subscribe. Kush i bën këto, kam e marrë një shpërblim, naj CD ose naj gjestik ose naj sen. Kështu që mos arron me bo like, share, comment edhe tung tung.